sot po përtoret drejtësia, po përtoret çdo mekanizëm, policia po don. E mbani mend një polici si u sol në Elbasan, që mbronte dhe streonte kriminelet që blenin para, blenin me para vota. Pra jemi në kushtet, kur shteti, kur trupat e pavarura të shtetit përdoren për politik. Prandaj, s'mi intereson mua më fare më kush ka të drejt, Basha apo Berisha. Mua si qytetar më intereson që shteti im po kalon, po ka përcen saqet ligjore për të forcuar regjimin e një personi. Kjo çështja po a morën shkallë ata, janë dy të poshtër. Basha me Berishën janë shumë burat poshtër. E që më hynë mua në xhep, kur unë kam të poshtër, atë që paguaj me taksat e mia, atë që përdor shtetin... Vetëm Andi, më të bëj një ndërhyrje, Andi? Ja, një moment, Kreshnik.